Inderuar kryetari seancës, të nderuar deputet, rezoluta për integrimin europian të vendit vlerëson parashikimin strategjik që Shqipëria i ka vendosur vetes për të ardhmen e afërt. Ajo përfaqëson një frymëmarrje reflektuese pas largimit të opozitës nga kuvendi dhe realizimit të zgjedhjeve lokale të rjetë qershorit. Kuvendi i Shqipërisë dhe sistemi politik i vendit gjatë kësaj periudhe u ballafaqua me aktin e ndryrjes pa precedent të presidentit të Republikës në zgjedhjet lokale të rjetë qershorit. Ajo kishte se qëllim për t'i dhënë një mundësi opozitës e cila refuzon të të merte pjesë në to. Ato që nga kufizojnë shpesh në politikë nuk janë nga bimet, por frika nga to. Vendimi për sëritur për mos pjesmarin e partijës demokratike në procesin e zgjedhjeve 13 remet e propozuar nga presidenti Republikës, bërin e të vërtet një rivlerësim të lishmëris të zgjedhjeve lokale të 30 jeshorit. Kërkesa nga vetëm dy parti opozitare, pranë Komisionit Qëndrorë të Zgjedhjeve për të regjustruar në zgjedhjet e 13 të rikonsideroj në shdo rast kushtet e vlerësimit presidencial për fiktivitetin e zgjedhjeve të trijetjeshorit. Rjetjeshor, Procesi politik i zhvilluar mojt e fundit, pohoj pa e mazhorancës për të mos të requr nga zbatimi regulave të sistemit kushtetues të zgjedhjeve të realizuar lokale. Ajo është dënuar të zgjedh kushtetutën për parat dëshirave politike. Të nderuar kolegë, në rezolut ka një paragraf të munguar. Aja është se me cilën opozitë, do të bëj majoranca sot negociatën për qëllimet e procesit integrimit europian. Sepse sot, ka dy opozita, të cilat me nervozizmin e tyre e bëjnë të komplikuar këtë proces. Opozita në kuvëndin e Shqipërisë reagon me nervozizm për gjdo mundësi dialogu me opozitën e cila braktisi mandatet parlamentare. Aktualisht, politika opozitare jashtë kuvëndit është e qartë, vetëm në atë që nuk do. Ajo ka vendosu në prov legalitetin e sistemit demokratik të dëndit. Edi Rama mund tjetë problemi opozitës, por ai është i pamjaftuishëm si arsye për të abarazuar atë me vetë sistemin. Kriza opozitare e ka të vështirë të shpegoj vlerësimin se me Edi Ramën nuk bëhen sot zjedhje. Cili do opozitarë që ndjenë se nuk fiton për balë Edi Ramës pas dy mandatës në qeverisje të ti duhet të një shpegimin jo nga i, por nga vetja. Shdoj individ që blenë votat, do të mbetit e tjil elektoralisht, si kur është kreminister, ashtu dhe kur është vetëm kretari Parti Socialiste. Barazimi sistemit me qëllimin politik është gabim. A i do të vetë kufizoj opozitën, sa dhe do të vendosi në provë mazhorancën. Rezoluta integrimit e Europian është një ftes për reflektim dhe shpreja e vullnetit politik brënda sistemit kushtetues. Problemi i vendit sot nuk është Partia Socialiste a i qëndron të kraporti gabur që organizata politike që qëndron për balë parti socialiste ka vendosur me sistemin politik. Partia që u uhrjoha nga studentët duhet i bëj pyetje të rëndësishme vetes sot. Një nga ato është se pse nuk po bëhet një alternativë e cila blen në thonjza za votën me qmimin e të ardhmes për Shqiprin. Pse arthmja dhe morali partiz demokratike sot matet me eurot në thonjza të kundështarit. Dikur në fund shekullin e kaluar, studentët e papunsuar në Thonjza, në politik, përmbysën mitin e një sistemi politik duzit vjeqar. Ajo ndodhi edhe kur komunistët kuptuan se revolta e studentëve ishte mundësia fundit për të patur një atë dhe normal. Deri në këtë moment, deri në atë moment, komunistët kishin refuzuar kundështarin dhe pjesmarja në një sistem konkurence të kutia votimit. Pjesmarja në sistem ishte dje dhe është sot e vetë mja rrug për të pasur demokracijë. Pjesmarja e bëri dhe e bën partin demokratike një parti politike. Sot, si pas opinionit tim, ka ardhur koha për diskutuar edhe ndryshimin e kushtetutës. Mi dis arsyeve të ndryshimit arsyeve të ndryshimit saj, është edhe parashikimi se kush brakti sistemin duhet të paguaj jo vetëm politikisht, por edhe me egzistencën legale. Me këtë rezolut, sot pohojt dëshira komtare për qëllimin strategjik të integrimit europian të vëndit, Politika është shfaqur si kosto e këti qëllimi gati 30 veçar të shqiptarve. Kush mendon se politika është vetëm për të fituar ku fizon vetën nga Afrika e Humbjes. Partia demokratike duhet të kthejet në sistem. Kjo fillon nga ankimimi në qykatën kushtetuse dhe në respektimin e vendimit fundor të saj. Ky proces do të vazhdoj me reformën zjedhore. Kjo reformë ka të pashmangshme negociatën me opozitën në kuvëndin e Shqipërisë. Ne u detyrojemi, pavarësisht rezervave tona, këtyre burave dhe grave, që nuk braktisën përgjëjsin kushtetuse për të qënë sot këtu në parlament. Negociata me ta ka rëndësi për ndryshime cilësore në sistemin zjedhor dhe për të mosu kufizuar tek detajet e ashtu quajtura teknike. Dhenja të drejtës votës së shtetasve shqiptarë jashtë vëndit nuk është qështje teknike. Ajo prek kërkesën për ndryshime të rëndësishme në sistemin zjedhor të vëndit. Ja shdo vetë kufizimi nëse gjukata kushtetuse rëzon rezultatin e tri të tjeshorit, atere do të shkohet drejtë zjedjet. Të kesh frik nga skenarët negativ është dramë personale. Në partin socialiste, pohimi është cilësia më pozitive e historisë saj politike. Opozita duhet ndërtoj raportin e munguar me humbjen. Kjo munges për e këthejnë atë në krizë të sistemit. Partia demokratike duhet këthej kokën pas. Kujtesa është një pasjur që ka të shikohet nga cili do, kur unë rrugën. Kjo rezolut është një gjurë më rëndësishme, pohuse për atë që publiku shqiptar dëshiron, a i pohon interesat komtare të lidhura më të të integrimit në familjen europiane. Ju falimderit. Falimderit, Zotimajko. Ja.